Bërë një paraqitje të situatës bazuar në këta indikator, po ja kaloj fjalën profesoresh Silva Binos nga Instituti i Shëndetit Publik. Mirëdita, si që tha dhe zëvëndës ministrja, këtë javë bërëm një rritje të numrit të rasteve, një rritje të incidencës, pra incidenca javore është rritur në 209, raste për 100.000 banor, është një incidencë e cila duket një rritje drastike, do më thënë, një rritje rëndësishme, sepse deri një javë për para, kjo ishte ndën 200. E them këtë për vetë faktin edhe disa masave që kanë marrë edhe vëndet të tjera, të cilat e kërkojnë një incidencën që të kesh një loj tavani deri në 200 për incidencën javore. Kjo nuk është një rritje shumë e lartë, është 209, është rritur pak mbi tavanin, por që për neve ka rëndësi. Nga ana tjetër, vërejmë edhe një rritje të incidencës dyjavore, pra po të mbledhim dy javë bashkë, që është një element shumë i rëndësishëm, duke patur parasysh dhe periudhën e inkubacionit që shkon deri në dy javë të virusit, e cila shkon deri në 378 raste për 100.000 banorë. Pra, kjo është një rritje e incidencës javore dhe dyjavore, është një tregus tepër i rëndësishëm, sidomos në këtë javë, kjo kombinohet edhe me rritjen e shtrimit në spitale, kombinohet edhe me rritjen e numrit të vdekjeve. Pra, nuk kemi vetëm rritje të incidencës, po kemi dhe rritje të shtrimeve në spitale, kemi dhe rritje të numrit të vdekjeve. Është e rëndësishme, dhe rritja më e madhe vjet re në Tiranë, por edhe në rrethet të tjera të vendit, si për shembull në Durrës, në Fier, pavarësisht se incidenca më e lartë vjet re në bashkinë e Sarandës dhe pastaj në disa bashki të tjera të cilat janë më të vogla. Por rritja kësaj jave që rritet gjatë javës që është rritja kryesore është në këto rrethe që unë përmenda, në këto bashki që unë përmenda. Por, po të marim të gjithë Shqipërinë, vjet re një rritje graduale në të gjitha bashkitë e vendit. Përsa i përket grup moshës, vjen re rritje jo vetëm në grup moshën e re, dyja për para ne kemi folur që kemi një tendencë për rritje në grup moshat e reja, aktualisht vërejmë rritje të rasteve në të gjitha grup moshat, jo vetëm të reja, po dhe ato të vjetra. Pra është tregon që kemi një rritje të mirëfill të rasteve mbas festave të janarit dhe gjatë muajit janar. Faleminderit profesoresh Bino. Siç e tha dhe profesoresha, numrat janë shtuar edhe në shtrimet në spital dhe për të bërë një prezantim të situatës në spitale, për kaloj fjalën profesoresh Naja Daçomos. Faleminderit zonja zonës ministre. Atëherë një informacion të shkurtër lidhur me situatën në spitalet COVID-19, 3 edhe 4, sikurse u referua dhe sikurse e keni ndjekur në përditshmërinë e informacionit që jepet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, është parë një shtim i numrit të personave të infektuar, natyrisht një shtim i numrit të personave të smur, dhe pa diskutim, kjo pasqyrohet dhe në shtimin e personave të shtruar në spital, ku sigurisht dihet që të shtruarit në përspitale janë pacientët në formën mbi atë të moderuar, dhe pa tjetër forma e rëndë ose forma kritike. Natyrisht, ditë të fundit evidentojnë raste të shtuar në shtrimet në spitalet COVID, e cila kjo shifër të regon një trend në rritje, dhe pa diskutim dhe kënë numër i shtuar i personave të infektuar, të evidentuar në gjithë Shqiprin, do pasqyrohet përsëri me shtim të numrit të pacientëve, informacioni që duhet të japë është që kemi personat të gjithë moshave të shtruar në spital, ku fillon nga mosha 30 vjeçare deri në moshën 90 vjeçare, dhe fasha më e prekur e shtruar në spitale është ajo 50-60 vjeçare. Ajo që ka duhet them është që edhe personat që janë në moshë të re, që janë të shtruar në spitale, paraqesin forma të rënduara të shëndetit të tyre. Një thirrje kam për popullatën që arma që kemi në dorë
përveç vaksinës është mbajtja e maskës, ruajtja e distancimit fizik, sepse jemi nga të paktat vende që nuk respektojmë siç duhet mbajtjen e maskës në ambientet e jashtme. Faleminderit. Profesorit Shoma, ndërkohë edhe urgjenca gjatë kësaj periudhe ka pasur një ngarkesë më tepër se sa javët e tjera, e cila është parë edhe tek numrat emisioneve që është dashur të përballoj, qoftë në shtëpi apo qoftë transporti në spital, dhe për të pasur një tablo më të qartë të numrave, për brata i do të na thotë. Faleminderit. Po, edhe Qendra Kombëtare Urgjencë Mjekësore vazhdon monitorimin e situatës. Siç kemi bërë gjithmonë një përmbledhje të dënave, janë rreth 742.000 thirrje që nga fillimi i pandemisë, të përkthyera në 125.000 vizita, nga të cilat 37.000 janë vetëm për sa i përket Covidit. Vizitat e kryera në banesë ka qenë 18.397, nga të cilat 8.654 ose 47% janë shtruar në spital dhe 9.723 ose 53% janë trajtuar në banesë. Në 24 orët e fundit vrejmë re një rritje, edhe pavarësisht numrit të thirrjeve që janë gjithmonë tek rreth 1.802.000, vizitat në banesë janë shtuar, për 24 orët e fundit janë 443, ndërsa vizitat vetëm për Covidin janë 156, nga të cilat 67 kanë përfunduar në spital dhe 89 janë trajtuar në banesë. Ajo që na shqetëson është fakti i muajit janar, në një analizë të bërë nga data 1 deri sot, ku janë rreth 11.691 vizita të kryera në banesë, nga të cilat 2.580 janë vetëm për Covidin, dhe në spital kanë përfunduar 1.240, nësa 1.340 janë trajtuar në vendngjarje, me një shtrim rreth 280 drejt QSUT-s dhe 184 shefi ndrojit plus, ato rajonale që janë 776. Më shqetësues është fakti ditët të fundit, përputhet me gjithë indikatorët që kolegët thanë deri tani me rritjen e numrit të infeksionit dhe të shtruarve, dhe tre ditë e fundit janë, në qoftë se ishim tek 30-40 në ditë, sot jemi 67, 60 dhe 67 në tre ditë e fundit, pra 29, 30 dhe 31, që dëshmonë më së miri, ato mos respektimin e masave, kujtojmë shumë mirë festat, kujtojmë shumë mirë grumbullimet e njerëzve, po sidomos mos respektimi. Një gjë e re që e tha dhe doktore Silva, që bashkitë e vogla po dalin me një incidencë më të madhe, tregon që në qoftë se kanë qenë të vigjë dhe tani për arsyet geografike, fizike, sot me lëvizjen e njerëzve edhe aty kemi shtimin e numrit dhe duhet bëjnë më shumë kujdes nga të tjerët për arsye sepse ka shumë njerëz më të pa infektuar se sa Tirana, qytetet e mëdha. Kuptohet nga e gjithë kjo situatë, 50% e tyre janë në Tiranë. Tirana deri tani janë, nëse ishin 18.397 në Shqipërinë, 8.827 janë vetëm në qytetin e Tiranës. Kështu që këto janë të dhënat për sa i përket të urgjencës kombëtare. Faleminderit. Si që shqiet edhe nga prezentimin, që kemi një rritje të gjithë indikatorve që monitorojnë situatën, dhe nga diskutimet e bëra nga ekspert, antar të komitetit teknik, por edhe të tjerë ekspert të fushës, mendohet se kjo rritje ka lidhje në radhë parë me mosbatimin si duhet të masave në kohën e festave të fund vitit, si edhe në javën e parë të janarit, sidomos ato të cilat kanë me gjithë rekomandimet e fuqishme që u dhanë nga të gjitha strukturat shëndetësore të çdo niveli, sidomos ato që kanë të bëjnë me distancimin fizik, me distancimin social edhe me mos mbajtje si duhet të maskave në ato ambiente ku ato janë të rekomanduara. Nga ana tjetër, në rritjen e këtyre indikatorëve, po vlerësohet edhe shfaqja e varianteve të transformuara të virusit SARS-CoV-2, që dihet që kanë një mundësi më të lartë infeksioziteti. Por, fatmirësisht, deri tani, e theksoj këtu, situata vazhdon të mbetet e kontrolluar, dhe për këtë arsye, në takimin e sotëm të komitet të ekspertve, u vendos që të vazhdojmë ndërprerjen e futurimeve me pritarinë e madhe deri në një vlerësim tjetër, deri në një moment të dytë ku do ta rivlerësojmë përsëri në varësi të dinamikës të situatës epidemiologjike. Dhe nga ana tjetër, në lidhje me kërkesën e universiteteve që me që hynë sezon e provimeve të zhvillojnë ato në për auditore,
Po punojmë së bashku me Ministrin e Arsimit për të vlerësuar mundësit konkrete të këti realizimi dhe pa tjetër që do të kemi një vendim të shpejt maksimumi deri në fund të kësa jave. Nga të gjitha këto shifra që ne përmëndët kuptohet që jemi në një moment delikat. Një moment delikat që rritet që ka të bëj me rritën e shifrave, mos harojmë që jemi në stinën e dimrit, mos harojmë faktin që njerëzit rrinë më tepër në ambientet e mbyllura, dhe nga ana tjetër jemi kemi edhe mundësinë e ndryshimit të virusit që siç dihet ka një shtim të theksuar të infeksiozitetit të tij. Prandaj, për këtë arsye, kërkohet një angazhim akoma më i madh i të gjitha strukturave, por në radhë të parë e theksoj këtë i vetë qytetarëve për të zbatuar me shumë rigorozitet mbajtjen korrekte të maskave në të gjitha ambientet ku ato i kemi të rekomanduara, respektimin deri në detaj të distancës fizike dhe asa sociale, sepse këto masa të mbrojnë nga çdo tip i virusit, si nga i virusi i parë SARS-CoV-2, ashtu edhe nga mutacionet që ai ka pësuar dhe që mund të jenë prezente. Prandaj, vetëm nëse ne do t'i zbatojmë si duhet këto, të mundemi që të jemi në një situatë më të qëndrushme ku edhe mundet të merren masat të tjera. Ju faleminderit.